shikues të dashur të televizionit DTV. Jemi në sheshet e Prishtinës dhe kemi dalë me pyetje qytetarët se nëse do e gjenin një thes me para, çfarë do të bënin ata me ato para? Nëse kishe gjetë një thes me pare, çfarë kishe bu mas pari? Ty ti kisha thonë. Faleminderit, një thes me pare. Çfarë kishe bu mas pari me çato pare? I kisha marrë për vetë çfarë kishe bu. Se kështë dhona jo për bëmisi atës? Jo mërë që shë krejti, kisha lonë do për vete, kisha doqë. Të gjithë një thes me pare, qa kështë bo mas pare me qato pare? Mas pare e kisha dërguhe në vendin për kas në stacionin e policisë. Jo dhe kisha thonë mja me zbuluhe, me hëllumtuhe, kune e kanë hungë, e që ka është punat. Në rast që nuk i përkasin kërkujt? Në rast që nuk i përkasin kërkujt, prap, kisha pyet dikon disa njerëz që ka me bëma me ato, edhe unë për mendimin temi kisha shpërndoha njerëz të varfër, familjeve të varfëra, që ka shumë Kosove, gjitha ndenjë, tërëve shqiptare, që ashtu kisha vepru. Qa ki bo, i shumë habit mas pare, që është ndohë dhe kjo, e qa ki... Si ndohë dhe kjo mrekulli, e. A i kështë dërëzu dikun në përvendet për kocë, apo i kështë morë për viti? Po i kësha ndimu dhe dikoj, ku shko nevoj, kësha ndimu. Ore, qa kështë bu mas pari me to? Qa kështë bu mas pari me to? Një duna me mendu gatë me di qa kështë bu me to, s'pëdi valon. Me një aport që pëtë janë? S'pëdi, s'kom ide. A i kështë dërzun polici? Qa kështë bu mas pari me to? Kisha investu në shkollim të fëmijëve të mi. Ja kisha dhënë në halit kastratit për jetimat e Balkanit, për më pamirësi. Në Kosovë fëthu me gjetë në të të mua, Allah, ishti. Kosovë ka pare. Fëthu a? E qeveria, që atje. A po, aja, po, po. E që ka me thonë tash, një thes me pare, me gjetë. Së po di që me thonë, vallaj. Që me bërë? Për vete, a kështë investu ditë qka? Vallaj, me atë pare, ku me ditë kështë i ka upë atë pare? Me investu ditë, ku me bërë, ki mas 10 vjetët prishë, se dhe gjonë ditë qka, ose... Në nësë të kërkujna? Po nashe i kisha mojtë për veti. Edhe i kisha shkep dikun, jose diku i kisha dhonë dikun. Qase e kom gjendjen ekonomike të mirë, për shemull, atëherë nështë ta i kisha dhonë dikuj. I kisha bo mirë dikuj, ja kisha maru në shpini i fukarat, ose dishka. A kejtë për veti, s'ma kish marë, si ku kurbanin, kur te prejshë, atin e të shtre, po, me nda, ma kish marë me janë qashtu e kisha bo, si jom një njëri që jom egoist, e me pas, po, si kom marak une pare të heqë, valla jo. Nëse e kështë gjithë një thes me pare, që kështë bo mas pare? Ta kështë gjusën, ty gjusën vete. Faleminderit shumë, po bëjshë a posne, fitova pare, u buna a posne, ta shë në dhe najdet, bona bës i vetë vetës, edhe a punoj, a s'punoj, s'pëdi, a? Qa po thani, a? A me punu? Se ta shkom pare, a me veti, a si të canë nuk e ka. Oqë, nëse i kështë gjithë një thes me pare, qa kështë bo mas pari me tu? I kështë dërzu në bonkë, mas pari, në bonkë i kështë dërzu. Për vjetës kështë në lasë një, pëse me nalë farë atë uja, mishë t'i në gjithë. Po, pashtë asë janë të kërkujna. A, pashtë janë të kërkujna, sa duhet dikur që i kanë hubë dikujna ato. E, s'ka, duhet me kondi drejtë, se jo, mes për vjetës, kështë kanë bukta, mes për vjetës, e ka lëshë i mirë. Faleminderit. Nuk më shkohet me vend, thuj, nuk orën me ku. Jo, me vend e ki, që ashtë është. Në rrasë që e kështë gjithë një thes me pare, që kështë bu mas pari me tu? Ju kështë ndihmu mas pare, të varë fëmën.